Përshëndetje të dashur miq, mirë se po takohemi edhe këtë hënë me materiale të reja nga bota e filmit këtu në emisionin Telekino. Unë jam Irjeta Baraliu. Këto ditë të ftohta kur temperaturat janë ulur dukshëm, gjëja më e mirë që mund të bëjmë për veten tonë është që të shohim filma të mirë. E sot do të fokusohemi në gjeneratën e re të filmbërësve të studentëve të Akademisë Arteve këtu në Prishtinë. Me që rast kemi ftuar atë dhe kemi ftuar disa studentë cilët kanë përfunduar detyrat e tyre semestrale dhe i kanë prezentuar para profesorëve të tyre. Por, para se t'i ftojmë në skenë profesorin dhe ekipën e studentëve që i kemi ftuar këtu në Telekino, po fillojmë me muzikë, me bashkimin për të na dhënë një energji të mirë. Këtë na i vetëm me dhejme që mdje nga ljarë po shoh i jëmë të ndë me cila në pak thi po shkon tash tjetri ty të përgëdhe e mua më lezo këtë mjera do të ktheje në qerë dhe në të njërë por atër s'do të kjetë vend për shtikta në zemra ime bandije që do të ktheje se ti e din se i mua m'harrove a thua nda shuria jo vonë në shtegun e pak thi po shkon për gjithmon na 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 Jetri ty të përgëdhela e mua më lezo këtë mjera do të kthehe në qerë dhe në të njëra por atër s'do të ketë vend për shtikta zemra ime vëndje se do Akademia e Arteve këtu në Prishtinë po prodhon kuadro të suksesshme të studentëve të cilët më pas po kanë suksese me filmat e tyre në për festivale. Risi e këti viti është se është akredituar edhe një program i ri i montazhes dhe kamerës, gjë për cilën do të flasim, por edhe për shumë gjërat të tjera, ftojmë këtu në Telekino profesorin e montazhes e filmit Latif Hasoli dhe studentet Pranvera dhe Risa. Përshëndetje. Mirë se erdhët, për shëndetje, atë, mirë se erdhë. Së të gjëta. Si jeni? Shumë mirë. Faleminderit që keni ardhë, e di që është koha e angazhimeve, e di që para disa ditëve keni shfaqe dhe detyrat e juaja para ekipit të profesorëve. Latif, si po shkojnë punt në Akademinë Arteve, nga të regohet mas pari? Fillimisht falimderit shumë për ftesën edhe interesimin tonë të vazhdushëm për gëzojnë për këtë emision fantastik që me gjithat e ka bo një tradit shumë gjatë edhe të mirë edhe na në të vërtet në gjemi mirë edhe me risit në vend që na i transmiton edhe me
industrinë e filmit se ç'a ndodh në botë, kështu që përgëzoj. Rënosh për fjalët e mira. Sa i përket Akademisë filmit, gjithsesi fakultetit artë, aty po ndodhin shumë gjana, edhe fatmirësisht tash janë kurorzuar është koha dhe e provime, dhe me thone, filmave semestral. Është një dinamike jashtëzakonshme, dhe thonë 4 vite, studentat e regjisë më rrinë mi prodhu 7 filma plus një dokumentar, kështu që e kanë kogja intenzive këtë pjesën e këtyne 4 vite. Kam thonë që po domino një atmosferë shumë e mirë, aty edhe një bashkëpunim shumë i frytshëm mes të edhe menaxhmentit, po edhe të kuadrove të ndryshme të studentëve dhe këtë vit kanë bashkëpunuar studentët e profileve të ndryshme, montazhës, kamerës, aktrimit, regjisë. Është një ndjesi edhe një gjendje fantastike, lirisht mundem me thonë. Atë jenë atë provu me instalu një sistem cili neve na ka mungu edhe një familje e kina vujt me pas, dhe me thonë edhe tash po dojmë dhe me thonë tu bazu edhe në programet e shkolla të sofistikune në botë të filmit, dhe me thonë qatë mentalitet dhe qatë kulturë me adaptu edhe në akademinë tonë. Por kjo ka ndodhë dhe falë dhe me thonë menaxhmentit tri, dekanit këtë rast Hazir Shahazirit edhe Besar Zahitit që edhe publikisht i kisha falenderu për shkak të dinamikës tyne, realisht kërkesat tona dhe qëllimet tona një farë mënyre gjithmonë gjenë mbështetje qoftë në aspektin e organizimit të brenda për brenda fakultetit të artë, qoftë edhe në aspektin e përkrajes ose shtyrjes, ma mirë me thonë, edhe të investimeve cilat janë të ndodhë në regullimin e hapsina, dhe me thonë sigurimin e aparatura në këtë rast teknikës, e cila është e domosdoshme për që studentat mos me vujtë dhe me osërëllat poshtë të përpjetë, po me pas pëthuj se gjithshka. Kështu që janë të ndodhë shumë gjana. Akreditimi i programit të ri, dhe me thonë kamerë, montazh, filmi, nuk ka qenë bëhe, të është gjenerata e dy tash që dy vite kjo ka ndodhë, e ka bo një këthem shumë pozitiv në raport me edhe organizimin e mërën, shumë përshkak se studentat nuk kanë nevoj ma me dalë edhe me lytë, me gjithë kamerëman, përshkak se janë në zonën, s'kanë mundësi ekonomike e tjera tjera, po tashti na një farmire të prodhojmë, drejtor fotografie, edhe montazher, filmi dhe televizioni. Edhe krijohet ajo ndjesia e bashkëpunimit njëri me tjetrin, ndarjes njohurive, eksperienca, kështu që shumë bukur. Pranverde, Elis, si ka qenë ky vit i parë për juve? Unë jam ndjesh shumë e kënaqëm deri tash këtë semestrin e parë që e kemi përfundu. Është ka në organizimi shumë i mirë në projektet që kemi marrë pjesë edhe na kanë mundësu shumë me po apak që shfunksionon në shta industria edhe përsa jena gjatë në filmat tonë të parë të i bo. Kem pas shumë bashkëpunimi me departamentet tjera, e ka bo shumë atletë punën tonë edhe jem djetë kënaqër për se cilit që shkem mujtë me edhonë maksimumin tonë për me përfundu të tyren tonë të parë. Për ty? Po ashtu jam gjithë shumë e knaqënë, menoj që jena gjenerat ko gjamë e fatë, që përmuna me eksperiencu këtë farë bashkëpunimin edhe me pata mund se që shkëm puna në industri, edhe përmenoj që se cili kena pas vend, ju vetëm për mi kry detyrat, po edhe me shfaq kreativitetin me një farë njëre, kështu që... Qëka ju ka motivu për me marrë me studiu këtë drejtëm? Fillimisht ja ka njësë kështu, ideja është që po në pëlqenë filmat, për i shumë, po gjithmonë është ajo ndjenja që të donë është ta me përcjel të publiku, nuk është diçka veç me pa, po me mujtë të me nxatë që ndjenjë të dikush tjetër. Edhe është ka në është ta për arsujev kryesore që unë e kom pas mendje gjithmonë me bërë diçka rreth film barjes, edhe kur kom hullumtu që programet që i ofronë universiteti, e kom pa që e pasë këmë këtë qëta edhe e këmë vendusë me e zgjetë. Paka shumë njëjtë edhe onë gjithmonë e këmë pasë dëshirën me kriju diqka edhe thjesht menoj që filmi është një mënyrë shumë e mirë për me jo veç me kriju diqka po edhe me lidhë njërës në tërmjet vitë, kështu që.
Latif, keni pas rastin mi pa, detyrat shkollore që këta student kam prezentuar, si, saj kam përmbush, thjesht, ato që kriteret që kanë mësu për me realizu një film, ashtu si duhet, në atë që është kërku, se viti pa më duke të ka filmin paza, apo? A mundesh me na tregu pak ma shumë për këta? Sa ka qenë rezultati knaqshëm, edhe pse është hera parë, dhe... Rezultati ka qenë shumë i knaqshëm. Me të drejtën e kena pas një frikë për shkak të bashkëpunimit ndër drejtimi a ka me funksionu, për shkak se në të kalunën kryesisht kanë marrë drejtor fotografie ose kameraman për jashtë, edhe ata me gjithmonë kanë marrë me... Ata kanë qenë zakonisht me përvojë, do të thotë. Po, kanë qenë... është gjithë janë pak a shumë fillestarë këtë lëmik, kështu që për atë... Po, do me thonë, këta e kanë obligative, tash me bashkëpunu viti parë, për shembull skenografi, regji, kostumografi, producent, regjisor, drejtor fotografie, montazher. Do me thonë e kanë obligative me bashkëpunu viti i parë komplet edhe notohen se cili për kontributin e vetë. Që teknikisht i ka ra dhe mu shpërnda përgjithsia, se për në të kalunën ka ndodhe regjisori është dash me pagujtë edhe sendviqat edhe kamermanin edhe një tonesë po flasë për vitin e dytë ose tretë. Edhe kamerat edhe gjithshka. Edhe kamerat edhe gjithshka. Tash gjithkush e bën punën e vetë për shkak se se cili ka mu notu në landën e vetë, edhe një farë mënyrë është nuk e ka matë presion për shumë veç regjisori që shka qenë në të kalunën, edhe bashkëpunimi ndodhë për shumë vetëm rana fakultetit të artë. Viti i parë, dhe me thonë, bashkëpunoj me zvete, viti i dytë me zvete, viti i tretë me zvete, viti i katër lihen të lirë, mas ne prapjen të obligun me bashkëpunu në me zvete, vetë se është munden me zgjellë mas ne bashkëpunëtor të maherëshë. Po të njëtë në kona nuk është se kina lanë një komoditet, se kina dash për shumëll me socializu edhe ata që jenë pak matë ndrojtë të nëse që jenë. Gjdo semester, të me thonë, hudhet shërt, është një komision i cili mbi këshyrë, për shumëll profesor i skenarit Arjan Krasni, që i profesor i Ismet, si Arina e Kremzani, të me thonë, Zeni Balazhi, profesor i i skenografisë, dhe me thonë, është një komision që i monitoron prej fillim hedhjet të shortit e deri të monitorimi final. Pra në gjdo fazë kanë prej ideve, caktohen me short, mas ne i fillojnë edhe bashkëpunojnë, kështu që i bjenë, për para kanë dollë për shumë me bashkëpunu një avë, para se me gjiru filmi. Tash janë të obligun gjatë një semestri, se cili grupë që caktohet me short, që dhe na, si profesor, mos me mujtë me pas në indikem ose vlerësim të keq, po një farënyrë është një fat që i caktohet për i Zotit, hedhe të shortë, po nuk kanë komoditet. Ta është i bjenë semestrët parë, është hudhë shorti, është përmbyllë me sukses, kush e ka përmbyllë me sukses, u kry kjo punë. Në semestrin e dytë, hudhë të shorti ri, edhe këta, du me thonë, i bjenë që mu para përgadit për industri. Për shkak se në tardmen këta kanë me punu me gjdo loj ekipe edhe du të më mësu me punu edhe me njerës dopë një farmire më mësu me i menagju ato situata edhe me njerës fuqishme e krejt. Pra nuk është se e kanë edhe komoditet plot. Pra teknikisht e këna bo që këta mu zhvillu edhe me kanë shumë gatshëm dhe me thonë për industri. Cila ka qenë tema e filmave që është dhe në dëtyr me bo? Po më interesan edhe cila ka qenë faza pak më sfiduese gjatë realizimit të filmit. Për sa i përket idejës të filmit, ato nuk i kemi pas caktune, e kena pas lirin me zgjedh vetë idejën, edhe veç ti është kërkon aprovim, normalisht me pasa është realizushme si ide. Po, qka ke pas të? Unë e kom pas e trajton storjen e një 11-vjeqarje, e cili ka angë sociale dhe së qysh përbalët i vetëm për gjatë rukëtimit ti. Shumë teme mirë. Që ta pram vira, temën e kena pas lirë, unë e këmë zhjith temën rrëth depresionit, në ashtë ta ka qenë tim pak ma e rani, si do mos të me marë për asyush që është veç semestri i parë, mirë për prap e këmë pas lirin, ma kanë dhënë, do me thonë, lirin për me trajtu si tim, edhe me nëjë që në ato tonë në kena mujtë me trajtu këtë gjamirë. Në zgjirat falim bardhosi bora, për mas të jetëm që mora, po se i disit mi ka një bëri buë, mi ka bëri buë, moj ka
rejna, kam që rejna te tu. O, se i disit mi ka një vëri bue, mi ka vëri bue moj, kam që rejna, kam që rejna te tu. Si gjak se në tim ka zan maraku ose i disit mi ka një vëri bue mi ka vëri bue moj ka shurejda ka shurejda te tu. Kthyer prap me bisedën këtu në emisionin për film Telekino dhe tashmë kam këtu tre studentë regjisë filmit të vitit të dytë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Paraprakisht mund të thënë këta janë fantastik. Është vërtet që jeni qaq të mirë. Okay, keni lavdata për punën që keni bërë, për filmat që keni prezentu, po unë po du të marrë mendimin e ju. I keni bërë, keni prezentu detyrat shkollore që janë filma me zot tashmë në vitin e dytë. Si ka shku procesi? Procesi ka shumë shumë mirë, kemi punuar mjaft që unë si drejtor fotografie për me kontentu, për me realizu atmosferën ashtu që që ka përshtat temës. Ju jeni ti e regji, ndërsa këta janë montaj kamerë, apo jo? Po. Sa janë i të knaqër me ato që i keni bo? Te për knaqër. Bashkëpunimi ju në si ekip ka qenë të e përri mirë dhe kena pru një produkt që jemi knaqën me to, shpresoj edhe profesore. Po të? Po, sa i përket do hëndë drejtimit e kamerët dhe montarës, si shkemi punu me Ardhin, kemi mundu diçka me nëzirë në basë të kërkesave të regjisorit edhe një produkt të përbasht, ato që kena pasë që e me nëzirë së bashka. Dhe më thonë, filmi Fationës është shumë interesant edhe neve nuk e që kena pas në herë eksperiencë me qatë lojt teme edhe pak e kena sfidu vetën. Ja, tema, duhe një mena të regu. Temë pëllar regjisorin me funë ma shumë për temë. Pra, ideja e filmit ka rrjedhë prej një andre që më vete kam po, pra si logline është që Eva e madhe kthehet në ku, që ta takoj vetën e vogël, por që ditët nga fakti sepse familja e saj nuk e nje. Wow, shumë interesant po doket, edhe sa arritë me realizu ashtu si dashte? Te i për mirë ka dalë, ka për shumë, ka ngeci aty këtu për shumë. Si gjithë mos, të deta, jemi të ko provu, amo jam shumë e knashtë me produktin që ka dalë. A keni pas një bashkëpunim të mirë mes juve? Po. Si ka qenë bashkëpunim e profesor po më interesant, sa ju kanë përkra, sa ju kanë dimu? Profesorës i gjithë mund për krajën maksimum e kënë nga da. Po. Po më duke po atë me thonë diçka se ta në trejnë? Po, jo kështë të vazhduat fjallën që kështë të thonë që konë qa sfiduse për neve që delegacionit ku kina pas, për në me e konë të lartë ka qenë në konë këgja largë me ullëtu me to, plus në konë kushtet e këshia sa atmosferike, kena rritë këtë, kena pas, për këtë në konë sfida që na me arritë ato që është ma e mira për krejtë, që me thonë këtë bravo, shumë produkti i mirë. Që që përshëtare kena pas për krajnë për këtë profesorve dhe për këtë stafit, kena pas një mirë kërëtim dhe një energji shumë të mirë që njëve në ka që dhejtë të qaj produkt që i në konë këtë knoqën me ta. Profesor Letip, na të regat lutëm, përveç që këta imësojnë këto, na e përmendëm që është drejti miri montaj kamerë dhe që imësojnë këto ABC-n e filmbërjes në këtë drejtim, a ka ndë një thjeshtë toda të reja ta është inovative, që se kinematografia në edhim procesi punës për ndryshan, po avansohet, që ju si profesor që jeni tri, po mendaj jo me përvoj, po thjesht me mosh që ju sugjeroni këtyre për të punuar në të ardhmen? Shpesher për jashtë kjo më rrinë edhe mu keqë kuptu, ose ajo tendenca se unë bëj filme, ajo që a bojnë një farë njërë është demode, ose është klasikë,
keq kuptohet. ABC-ja, do me thonë, na teknikisht ja mësojnë gjuhën e filmit, që i bjen duhet mu bazu prej në klasik, për shkak se këta i përkasin një komësie tjetër tash, janë filmbërës, edhe normal që i herojt e ty në janë filmbërë, pioner të filmit, dhe me thonë tendencat edhe për me shpik filmit, dhe me thonë fotografia, kretë historie, artit. Pra, na, një farmyre, mundohemi që mi amësu historinë e ty në. Ate kanë si bazë, e kanë si piknisje të sigurt. Pjesa tjetër, do me thonë, evoluimi i teknologjisë dhe procesit tash se që ndodhë në film, procesi koherent edhe e ardhmja, do me thonë, me këtë inteligencën artificiale, krejt, do me thonë, na, qysh ditën e parë i thojnë na që gjithçka na që ju thojmë këtu është e vërtet, edhe të njëjtën kohë gjithçka që ju thojmë na këtu mund me kanë rënë, gënjeshtër. Për shkak pikrisht këtij evoluimi, do të thonë të teknologjisë. Teknikisht gjithçka është bën film edhe është kry, ama a ka për më bë ende? Ka shumë, s'është bë kur gjë. Pra janë këto metoda të reja, për shembull virtual reality, një të ardhme jo shumë të larë ka me qenë një farmyre ullesh edhe porosit një pejsaj, një karakter të caktun e tjera teknikisht, përshkojnë drejt që ati qëllimi ose që ati drejtimi. Kjo është kërkes e brendshme e se cilit individ të unis prej para historinë, me thonë, prej para arzve tonë, që lufta aty në gjithmonë ka qenë me arritë një farë perfekcioni edhe me jetu për gjithmonë. Po teknikisht si formë është e njëjtë, si para 30.000 vjetëve. Do me thonë motivi është motiv, që këta duhet me mësu, me përgjithë një motiv, një temë. E pjesa tjetër normal që duhet me ju përshtatë, ose me adaptu, do me thonë, veglat, ose teknologjinë e cila është trend. Latif, lutem, po kam dëshirë pak me bisedu edhe për më tha ma herë që për para ka qenë pak i mbyllur fakultetin atë aspektin e qasjes në dhe bashkëpunimit, ta gjërat ka ndryshu, që ka po planifikoni në vazhdimësi, si, kam, si janë planet e juaja në vazhdimësi fakultetit jo arteve? Në me thonë, si gjdo veprimtari, nëse nuk konsiderohet industri, atëherë teknikisht në start është dështim. Qa duhet me ndodhë? Na duhet mu hapë edhe duhet një farmyre me kryu super kontakte, sidomos me qendra të filmit. Pra me menaxhmentin e ri, me mënyrën se qysh janë të na përkra, po edhe në këtë rast edhe me UPN, do me thonë, me menaxhmentin e UPS, rektorin e krejt, do me thonë, e kanë kuptu edhe një farmyre, e kanë lëshu dorën kuptimin edhe me investu edhe në pajisje e krejt që studentat krejt në fund mos me pas mangësi ose vështirësi, se edhe krejt në fund kanë prapë vështirësi. Na kemë edhe një industri, dhe me thonë, me bugjetet që janë aktuali, janë shumë dopta edhe nuk mund është i me bo një farmyre punë dignitetshme, përshkak se është numër i vogël i banorve, nuk është se fitohet shumë në kinema e tjera tjera. Pra ideja është që këta një të ardhme shumë tafërt mi pas dyrë qelë në qendrat filmet këtë rasë, ku që është Bavaria Studios, që veqim të planifiku një vizit atje me menaxhmentin e ri, dhe me thonë, na tashti që ato kontakte që i kena ndërtu ndër vite, me provu me ja ofru studentve dhe pse jo naj mundësi bashkëpunimi, që këta me hapë edhe me bashkëpunu edhe me qendra tjera botnore, dhe me thonë këtë rast, qoftë televizion, qoftë film, qoftë qka do që ndërlidhet me zanatin tonë, për shkak se teknikisht i bjen në mënyrë individuale, i bjen këta me ikë, kush është i mirë, është treg i ngushtë, është, dhe me thonë, i bjen me shku dikun ku e gjenë vetë ma mirë. Ideja është e kundër të asaj, në Kosovë, na me bo një industri e cila fokus e ka industrin botnore, për shkak se edhe si Ballkan jena dhe një vogël, edhe nuk bën me i pa gjanat në këtë koncept. Na si film bërë se kena komplet planetin e kena si treg, mund shumë për shkak se gjuha e filmit dhe për tonë gjithë konë. Dhe me thonë, gjithë kontinent, edhe ideja e kësaj është pëse në mësë me pas megasetet filmit që e mujnë marë dhe filma dhe prej, për shumë, industrive tjera që jëndë zhvillune, për shumë, në Evropë mu realizu këtu të na,
për shembull tash edhe me ligjin e ri po më duket se ka ndodhur për shembull kjo kthimi i taksa mrapsht shumë personalisht ku më hub shumë punë që kanë shku për shembull në rajon qoftë Serbi, qoftë Bullgari, qoftë Maqedoni për shkak se ata kanë pasur vetë kthimin e taksës mrapsht. Edhe teknikisht shteti duhet të investojë sidomos në infrastrukturë. Në ndrejsh një rrugë që ti mundesh me ecë sigurt mas ne punën e bojmë vetë. Adin, ideja është me u hapë edhe këta si film bërës të ri, mos me pa vetën si rast social, po me pas mundësi edhe me kanë të hapën në treg global, edhe anasjel të asë dhe me thonë me përvu që ato të mira ose që ato produksione me i ofru dhe me i pru këtu. Ishte knasi që ju pa ata këtu, falemderit dhe suksese pa fund. Falemderit. Po vazhdojmë pjesën e dytë këtu në Telekino, me shras tëftuar kam regjisorin dhe producentin Valon Jakupaj. Përshëndetje Valon, mirë se erdha. Si ja jemi? Valon, të kam ftu për të bisedu për projektet e tuaja, angazhimet e fundit. Po kam dëshirë me fillu prej projektit filmit që është duke u shfaq edhe në kinemat e Kosovës në Cineplex dhe gjithandej Adnan Kafazi, ku je koproducent. Si ka shku procesi i punës? Faleminderit, faleminderit për ftesën. Po bëhen 8 vite mas takimit fundit që kemi pas të projekti i kaluar që patëm diskutu. E po, paske majtë mamë të dje. Po, kemi qenë atje naltë në parkun universitetit, patëm bajtë. Qarë memorje, briljante. Kjo i bjen që duhet me thirë ma shpesh edhe mos më bote 8 vjetë. kjo i bjen për mu me prodhu filma ma shumë që me qenë musafir të te. Po, Adnan Kafazi, jam koproducent në projekt. Kom bashkëpunu me Gencin edhe me Besartin edhe me filmin e kalum Diamanti. Dhe këtu është një angazhimimi pak ma i kyqën ma shumë në projekt. Edhe fatmirësisht arritëm ato peripetit tona të realizojmë projektin edhe tash është në kinema. Fatmirësisht po pritet njërë dhe peshikuzve, një gjatë që... Një interesim shumë i marë, bigjetat shitura, gjithandej. Kështu, imi shumë knaqën, është një zhanër filmit aksion, krim dhe komedi, një diçka që ka shikus të kove të fundit preferojnë të largohen pak për kënë polemikave politike që i kemë dhe për dy orë sa zgjatë filmi, jemi mundur pak të në të kryojmë një atmosferë zhanërit, filmit, komedis, të arkëtohen pak. Valjan, që ka pëta mërmendja, du të prodhojmë ma shumë filma të tilë që e tërheqin publikun në kinema, jo të bojmë vetëm filma për festivale? Natyrisht që po. Përshka këse, dëgjova dhe maherët profesorin Laci e Pate, na duhet të industrializojmë industrinë e filmit, që do të të gradualisht me fillu që të mbanë vetë vetën, jo të presim na gjithmonë të përfonde, përshka këse fondet e filmit janë zakonisht të vogla, edhe ato që i jepen nga institucionet tona, janë qatë shumë pak sa që konkurenca shumë e madhe dhe një pjesë e madhe e kinazdve jesin pa mbështetje financiare dhe na dhe më zdasht për duhet me gjithë dhe mënyra tjera për ta shuajmë epshin e realizimit filmit një farë mënyrë, se fundja fundit na jena film bërësa dhe aty e kemi si me thonë, bukën ose mbijetesën shpirtënore, realisht. Zdo film që na e fillojmë të realizojmë, është një farë mënyrë që aty e gjejmë edhe jetën realizimit. Ku jemi të industria e filmit, sa po ka hapsirë dhe shansë për të marë fonde, qoftë për QKK-së ose diku tjetër, sa po ka ndim për mënyrë që ju të prodhoni ma shumë dhe ma shpesh, ndoshta jo me pritë për shambull 8 vite prej projektit të fundit. Sa po ju kryot hapsira? Realisht, na në kështë që kom pritën e, dhe më thonë, 8 vite dhe tash këtu. Ti ke apliku vazhdimisht? Vazhdimisht të në aplikoj me projektet e mija në QKK, po vazhdimisht për arsye pa njofë në aso arsye, si që thejmë na në zhargonin e shokve tonë, është grupacionet ndryshme dhe si duke taja po është duke vazhdu vjetë për vjetë, një grupi i kinazëve gjithmonë fiton, kurse na pjesa jonë tjetër imi metë, si të në fjalla, vetëm me mjën bajtë numërin, që se cilën herë konkursi është shpallë dhe është mbyllë me sukses, përshka kësë kemi pas kaqë aplikime,
kaç kanë fitu dhe tjertë si stojnë herë, shpresun për herën tjetëra. Po këtanë kështë që dëmë tonë, unë vazhdimisht aplikoj, së është detyre jo në më apliku, po fatë këtësisht në dy konkurset dhe fundit nuk më apliku, përshka këse unë personalisht u lodha me aplikime. Një loj zhgënjimi. Një zhgënjim totalisht i madhë aty, dhe nuk është që i frigohëm në konkurentës apo XY regjisori ka fitu, po është problemi maj madhë është se vetëm një grup i njerëzve është duke fitu projekte, pa i mbyllë projektet para prake, përshka këse janë bërë disa ndryshime me në regulorëve në QKK, ku jam mundësën dikuj me apliku me 2-3 projekte, kurse dikuj tjetër nuk mundë me apliku, që do të thotë është ndru regulorja ku thotë projektet që janë të papërfunduara nuk kanë drejt me apliku, është ndru me fjallën që projektet e cilat nuk i kanë te kalu terminet kohore. Që do të thotë, une si producent bëjnë një kërkes në QKK, QKK ja përmes bordit ma aprovon atë shtyrje të afatit dhe une jam brenda afatit kohor për me apliku vitin arshë. Kështu që i ki një producent me 2-3 projekte, kurse na tjetë jesim presim... Do me thonë po vazhdanë avazi vjetër, fatkesisht. Fatkesisht po tash... Duke pas për asyush ato, na kemi kalu këtë anën tjetër dhe jemi ty prodhu filmat, dhe më thonë... Me forca vetanake. Me forca vetanake, dhe më thonë. Edhe në nënë ka fazi është prodhu kryesisht me investimet tona, kapitale, se cilin nga ne që është pjesëmarrës në projekt, kemi investimet. Kemi investime vetanake që do të tëtë me parë, po kemi edhe shërbime. Se në industrit filmit edhe shërbimin si shërbim ka qmim. O, se normalisht ajo paguhet, kështu që edhe është investim. Dash, pjesa ime ka qenë atë që unë jam hi me teknik, ndryshim. Aktorët kanë hi me aktor dhe kështu e kemi gjithë një farë kombinime. Në fond, qendra e ka përkrah projektin me post-produksion, që prapa ajo është shumë simbolike, sa për t'i mbyllë disa aspektin teknik. Filmi është si me thonë është të mbështet në centrën, mi për realizimin, komplet është i realizimin. Shpresoj që edhe uroj që kjo mund t'ju shpërblehet që e keni bo. Po duhet në ndaljen pak për të ligji për kinematografinë, edhim që është miratuar së fundi, pas një kohë shumë gjatë debateve dhe të bisedimeve që janë bo. Sa është i favorshëm për kinastët? A je i knaqur me atë që është miratu, me atë që është arrita? Po atë është puna... Se ka pas disa zëra që disa gjëra nuk janë në regull? Na kemi pas disa ankesa në këtë ligjën e rritë, përshka këse duke njësë se në media është përmen, të më thonë, gjanat e mira, që na falën ma herët, gjdo bugjet që rritët për filmin, është i mësa ordën, përshka këse nëse rritët bugjeti, rritët edhe prodhimtaria. Ka pas disa probleme, përzo shamull, birokracia e fondit. Tash, me lisë të ri, po mundohen që të decentralizohet fondit, dhe më thonë që këtë kompetenca të kanë bëjt qendrës kinematografike, kryesisht drejtorit, që na mendojnë është gabim i madhë, përshka këse në qofë se drejtori ka favore në projekte, në natyrisht, do i favorizon projektet që ka interes për veti. Kështu që këto e në disa mangësit në aja të që bo, mandej tjetra gjaja kryesore që ka është fut në lejtëri është terminologia audiovizuale, që nuk e kanë kufizu termin në lejnin tjetër, që do të thotë që në audiovizuale në popullojnë gjona shumë tofë. Audio mundet me qenë radiodrama, mundet me qenë gjona ndryshme që i kanë bëjnë me audio, vizuele prapë, nuk e kufizon vetëm të filmi, vizuele është edhe videolojëra, përzo shambull. Në qofë se këta nuk e kufizojnë ato, mu ma lejojnë me aplikon, mu i me aplikon me videodramë, me audiodramë. A kanë lejojnë këtë hapsirë për këtë kuptim qëllimisht, apo është thjeshtë është punuar shta prej njerëzë jo profesional? Tash, nuk e di në farë mënyre kanë deshtë me kanë mendu ata, shumicën e ligjeve këta i kanë marë për ligjeve që në rajon. Nëse i shef t'i ligjet në rajon që janë, a e ka termin audiovizual, mirë po nën tjetër e kufizon atë. E saktëson, e qartëson. E saktëson që do të thotë na jena pra audiovizuale, se fundja fundit vetë termi film e kupton që ato se tash nga jemi botën digitale ku edhe audio dhe video shkujnë bashkarishtu. Po është problemi që është kinematografi,
Dhe kjo ka të bëjë vetëm me filmin. Për shkak se na nuk i kemi qindra miliona euro që të derdhen të gjithë producentat, të gjithë regjisorët që të gjithë prodhojnë, po është buxhet i limituar dhe në fund fundit po kthehemi prapë ajo që vetëm një grup i njerëzve të cilët kanë krijuar CV-ja deri më tash dhe janë të favorizuar tash ata patkeqësisht apo patmirësisht duke pasur parasysh CV-n e tyre që kanë arritur ta ndërtojnë gjatë këtyre 8 viteve të fundit kryesisht që kanë punuar që të favorizohen edhe nga produksionet e huaja që të vinë në Kosovë dhe realizojnë projekte. Tash është edhe pika tjetër ku tax incentives apo kthimi taksave nëse kemi një produksion i huaj i vjen që kjo është e favorshme për neve. Se në qofë se një produksion i huaj i vjen me shpenzu 2 milion euro në Kosovë, me ligj i vjen që 20-30% varësisht sa aprovohet tash, mi u dhonë cash pare. Tash kjo është e favorshme në produksionet e huaja të vinë me shpenzu këtu, me realizu këtu që i vjen bin industria filmit zhvillohet në formë njëse, na këna me përpunu atë. Po problemi është që tash, unë si producent dhe shumica e kolegëve të mi që kanë qenë të nashkallum këtë në viteve të fundit, nuk e kemi CV-n e bolshme si kur këta tjerë që kanë qenë të përgdhelurit, që mu paraqit para producentave të huaj, që shefe sa kanë bagazhat ta, sa kemi na. Dhe kjo është aja disbalon që është kriju qëto 8 vitit e fundit, me regjisorë dhe producenta të ri që kanë ardhë, do me shkollim, do pa shkollim. Dhe e kanë me një farë mënyre, klapa që ishte deri me tash në SRK, ja u ka mundësu këtë një të rive me... Me pas një CV të balshme. Me pas një CV të balshme dhe tash, dikush nëse mërë CV në time, dikush tjetër e shesa, i ka përdu 4-5 filma, unë i kam vetëm 2-3, edhe kryesisht janë filma të pambarën, dhe më thonë, unë nuk jam në njëtin, si më thonë, pozit, së kurse ajë tjetëri. Dhe më thonë, kjo ka qenë ajo për problemi që më ne jemi mundu me luftu ma atë variantin të kryohet një rreth ku është timi fair të gjithë. Po, më trega për bashkëpunimin me Burim Halitin në filmet dhe me Gjelalin në filmin që keni punuar. Me Burim dhe Gjelalin, kjo është realisht filmi dytë që i realizujem bashkaresht dhe disa projekte tjera që i kemi bashkaresht që i përnojmë, po kjo është filmi me trajë gjatë. Prap e janë ashkaluar nga qendra e filmet që kërkaja, kur kemi aplikuna në fondit kryesor, që nuk është përkra, dhe nga mblefi që së është përkra, imi mbledhë forcat e kemi realizu filmin bashkaresht bashkë, është filmi me trajë gjatë, mirë përmandej qendra një vetë më bëmë më vonë për ta, si me thonë, për me ta regullu situatën, atë aplikoni për fondet të post-produksionit. Dhe nga kanë përkra me post-produksion, po nuk është diçka që nga kanë dimu me një farë mjë, përshka këse shpenzimet prapjen vetanake, dhe momentin që ti... Pjesa realizimit është ma kushtushme, jo ajo e post-produksionit, po. Edhe promovimi, që është një problem shumë i madhe teknik, tash duke i lonë anash gjitha këto polemika që i falem, problemi ma i madhe është që kërkon në fonde, ti edhin edhe vetë në pjesë marë në për festivalet huja, se sa është e nevojshme promovimi i filmit. Na filmat përdimi i bo, të mire të keqë që janë që ta filma e kanë, si me thone, kanë shetit gjithë botën, që është për të mburër në një farmurë, se që të mos të regjisorët fem në filmat që kanë kërë. Edhe promovimi i gjithëve, pa dalem jo promovimi selektiv, si është po diritash. Tash ajo është, pra poshtë povim të problemi tjetër është se normal që një film duhet mu promovu në barabartë s'ku tjertë. Mirë po tash prapë dhe këtu kanë fillu mu po disa gjona, po tash po presim e të shofim se që abëndohë. Dhe mirë aksojnë është që filmi Kosovar ka hecë shumë mirë jashtë, është pritë shumë mirë, që është një gjohë shumë e mirë, që përmes filmit na dhe dhe më dhënë mës ta selektojë vëtëm filmin. Kultura dhe sporti momentalisht është ka e përfaqësën Kosovën jashtë zakonisht mirë, dhe uroj që të pak të në të ardhëmën të ketë një farë barazije, mos shkon vëtëm një grupi njërzve, përshka këse i ka i demoralizo një grupë tjetër njërzve, më ndëjë dhe studim të atë që i patë ma heret në emision,
do ballafaqohen me të njëjtin problem. Edhe do të demotivon uraj që gjërat rregullohen edhe të shkojnë mirë mbarë ashtu si do duhej. Faleminderit që ishe këtu me ne. Të dashur miq, këtu po e përmbyllim këtë emision. Takohemi të hënën tjetër me materiale tjera të reja. Miropafshim. Tu ishe titur malin kodër, tu i preklulet gjithë me do. Është një kosh ma i bukrin shkodër, ty të gjodha lule bo. Je vogël, moje plon, ty të kërkoj unë ta shamo. Ta shamo të unë ty të kërkoj, zime ty jetën do të qoj. Eja, eja, lule bo, se me ty do të thuri kuro. Eja, eja, lule bo, se me ty do të thuri kuro. Bashë matë bukrën, stim pranvere, bashë mbretreshën, tranda fi. Mos ja fala s'kujt atere, se për mu vetëm ke qi. Je vogël, moje plot, ty t'kërkoj unë t'arsamot. T'arsamot unë ty t'kërkoj, zime ty jetëm do t'a qoj. Eja, eja, lule bor, se me ty do t'thuri kuron. Eja, eja, lule bor, se me ty do t'thuri kuron.